Venore të tre urave, besoj e keni parë, aty ku Vjosa futen territorin shqiptar, janë dy lumenj që bashkojnë, Aus, që i thonë greket, me Sarandoporin, dhe shumë bukur, sepse ti i shikon të dyja, tek bashkojnë dhe vinë në Shqipëri si një lumi vetëm, pra, njëri buron nga malet e Pindit, që i vetëm majtët, Vjosa, dhe Sarandoporos është dhe kufiri, në fakt, po, mes Shqipëris dhe Greqis, është i pambrojtur aktualisht. Në territorin shqiptar hyn një të, nuk janë dy lumenj, është një. Po vetëm një fakt tjetër, në 2010-ën, kur shkova në përmet, kishte tre hotele. Sonte, dhe Amarildo duhet të më përkraj, ka 30 hotele dhe 31 guest house, shpi pritje. Pra, 61 një si akomodimi për një qytet, për një provincë të vogël, dhe shpesher në fundjavë, dhe po fisim, do futësh mikë, sepse nuk gjenë vënd, pra, nuk gjenë vënd. Êshtë mëjtë, e meriton edhe sot e kësaj dite qyteti i luleve, për me ti? Jo, e qyteti i Vjosës. Apo jo është ndryshuar, për të saktimi, qyteti i Vjosës, për të mbyllu me... A i ka shumë emra, qyteti i trëndafilave, qyteti i glikove. Tani edhe i njerëzve të butë. Jo të butë, tolerantë. Jo të butë në aspekt. Unë me Efin jemi të butë, si me ndonë. E, pra, po duhet dhe përjashtimi që të vërtetoj regullin. I thonë saj në rastin tuaj dhe